Hëmë falëndërimet tona të panumër të qofshin për Allahun Dhul Gjelal, edhe salatet e selamet tona të shumë të qofshin bi më të zgjedhurin e njerëzimit, Muhammedin Alayhi Salam, familjen e tij të pastër, shokët e tij të ndershëm, dhe mbi gjithë ata që e ndjekun rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër dhe motra, jemi në këtë hutbë të fundit që ka të bënë me temën që kemi trajtuar disa javë, temë e cila ka të bënë me synimet dhe objektivat e shariatit islam, e që kemi thonë se ato rrumbullaksohen brenda 5 objektivave e që janë ruajtja e jetës, e mendjes, e fes, e pasuris dhe e fundit, që do flasëm inshallah sot 2-3 fjalë padasht me uzgjat, edhe ruajtja e nderit dhe e lozës e pastër të njeriut. Brenda këtyre 5 objektivave, shariati islam e organizon pra tërë jetën e njeriut në faqet të dhejut dhe nëse këto vërtet kuptohen si duhet edhe organizohen si duhet në shoqërin, do më njerëzore, bi idhnillah do të ketë mirëqenje, do të ketë progres, do të ketë mashkullt pra jetes të qetë edhe të harmonishme në faqet të dhejut. Prandaj edhe kura fjala për të fundit, jo më pak e rëndësishme se 4 të tjerat, islami pra synan gjithashtu edhe objektiv të vetin ka që me erujt në derin e njeriut edhe me erujt e me mbrojt pra lozen e ti të pasrët duke mos leju që ajo të në përkëmbet, që ajo eventualisht pra të devion në aspektin e ardhmes, në aspektin trashëgimis e gjera këtë të cilat, e dim se jo pak të pëndodhin për fat të keq tek jo pak njerëz. Dhe prandaj duke pas parasysh se tër ahlaku islam, tër dispozita që neve na mësojnë me aspektin e nderit, me aspektin e respektimit të ndërsjell, asaj se muslimani duhet pra respektue veten së pari e mande edhe tjetrin, duke fillu prej familjes së ngusht e mande farefisin e edhe më gjërë, është qashtje që vërtet e dim se sa e sa prej ajeteve, haditheve, praktike se Muhammed al-Islam e sahabve e mashkur qytetrimit ton islam, e dëshmojnë se vërtet ka qenë një prej postulateve vërtet madhore të këti dini edhe të këti qytetrimi. Dhe prandaj edhe vërtet duhet të këmgullim në këte me gjithë realitetet e idhëta që po jetojmë në kohën bashkohore e që vërtet ky aspekt e dim se vërtet ka marë kahje prej më të ndryshmeve e që vërtet e gjejmë dhe indëgjojmë kur flasin për nderin, kur flasin për respektin, kur flasin për atë se vërtet kush qenë ka indershëm dhe kush po udesh ka më logaritë si i tilë, habitesh nga ajo që ka e ndëgjën në për media, që ka e ndëgjën në për televizionet të ndryshme, në për debatet të ndryshme, edhe veç e hajton se vërtet vetëm se me etik, e me nder, e me moral nuk ka të bënë. Dhe prandaj duhet ne që të jemi këmgulls, edhe të jemi ata cilët vërtet i përmbahemi asaj që ka është mashkurt kulturë e jona, ajo që ka është qytetrim i yni, ajo që ka është mashkurt pra interes kisha me thonë edhe i individit e familjes edhe shoqërisë, mandje ajo edhe që ka është interes edhe i aspektit eksistencial të njeriut, gjë e cila e dim se sot po rrezikohet edhe në këtë aspekt me aspektin e devijimit edhe shtrembrimit që janë duke e mbjell pra në shtresat njerëzore kura fjala e këti aspekti edhe qasjes ndaj këti problemi. Ajo që e dim fort mirë se për të rujt loza edhe për të rujt nderi i pastërt i njeriut edhe lozës e ti, e dim se islami neve në ka porosit dhe në ka mësu se kjo bëhet përmes institucionit të martesës. Kjo institucion i cili është i pastërt e jo në asë një mënyrë përmes bashkjetesës. Edhe pse, kura fjalat e bashkjetesa, ne e dim se në aspektin etimologjik, po edhe martesa këte e ka në vetë. Bashkjetes me jetu zbor, po burri dhe gruja jetojnë bashk, jetojnë pra në një familje, edhe po pa dyshim këtë aspekt, por ajo që sot po jetë, po synuhet në bashkjetesin, të ne dim se synuhet jo martesa, po e kanë zbukurua, një term i bukur edhe i mirë, kure në dhe gjënë thu, s'ka problem, njëjtë që i në ka sikur kjo, sikur ajo, por nuk është njëjtë, sepse në këte thonë, një s'ka nevoj për një qa, s'ka nevoj për akurorizim,
Ska ni oss ni tjast en lir med han, då ni herrar rin bash då ten mos men det bash då jan te lir ve pron si doin kur doin çu doin gjera cilat vërtet pra e shes se është një çoroditje e çuditshme e cila e prish pra aspektin e mirçanjes, e prish edhe aspektin e lozës edhe pastërtisë saj, gjëra këto cilat po them për fat të keq jo pak janë të ndodh. Për atë edhe Allahu neve na ka porositë dhe ka thënë fankihuhun bi idni ahlihin wa atuhun ujurahun bil ma'ruf ila akhir al aya. Martoni ato me një fjalë, a duke marr leje nga familja e tyre. Kura fjala e martesës që shbohet tek ne në Islam siç e dim, edhe në të njëjtën kohë edhe duke ju dhënë atyre atë shpërblim që e meritojnë nga aspekti i prikës apo pajes apo mehrit e këto të cilat i dim tek ne. Bil ma'ruf edhe atë me aspektin e mirësisë edhe me dashamirësi e kursesi me çështje dhe të dhunës e inateve gjëra këto të cilat e dim se vërtet edhe ndoshta ndodhin tek disa. Për me ardhe të një vërtet martesë e pastër, edhe për të ndodhur një gjë e tillë duhet të respektohen pro këto rregulla që i kemi ne në fenë tonë. Rregulla të cilat na mësojnë neve se vërtet mendon një martesë e pastër duhet që edhe sytë e zemrës së triut edhe të reut të res me qenë të mbrojtur në të kaluarën e tyre, me qenë të mbrojtur edhe mashkot të ruajtur që ata eventualisht mos me ndodhë që me ranë në amoralitet edhe parase të bihet në të vërtet, e që vërtet në këtë aspekt e dim se Allahu Gjereshanu ka porosit edhe burat edhe gratë që ti ulin fillim e shqicimet. Ulja e shqicimeve është hapi i parë që nasjel deri tek mirçenja, ose e kundërta e saj është hapi i parë që neve nasjel deri tek katastrofat e tjera, e që jo rastisht ky din edhe ky islam madhështor. Çdo gjë që e ka ndalu, kur e ka ndalu diçkafin, i ka ndalu edhe rrugët të cilat sjellin apo shpijen deri tek ajo ndalesë, deri te bërja e atij harami asaj ndalese. Pra, kur o ndalu imoralitetin e islam, është ndalu edhe aspekti i shqicimit. Shikimi dhe hëti njëri tjetit, a, pa të drejt, përsëritja e ti, dy herë, tri herë, gjera këto, po në të njëjtën kohë, si që dim, e tjerat, jo syri, jo levizja syri, gjera këto, që janë pra mjete, mekanizmet të cilat sjellin dete, ajo ma e keqja. Për deri sa, gjitha këto po sjellin kanë dhe atje, edhe këto pra janë të ndaluara edhe duhet vërtet me ju përmbajtë se cili prej nesh. Po në të njëjtën kohë, Islami pra, ka ndaluar edhe që të akuzohet tjetri e të shpifen ndaj tij, të akuzohen besimtarët edhe besimtarët e sinqerta me amoralitet e gjëra këto të cilat e dim se vërtet jo pak ndodhin ndoshta edhe dje edhe sot, ndoshta do të ndodhin edhe nesër, por në të njëjtën kohë ata të cilët janë të vëmendshëm e dinë se nuk e lejojnë në asnjë mënyrë me rënë në këtë veten, sepse e dinë se akuzimi i vllaut apo i motrës me gjëra të tilla e dim se jo vetëm se është i shëmtuar por edhe e meriton mallkimin e Allahut xhaleshanu edhe të melaçeve të tij dhe prandaj edhe nuk e lejojnë besimtarët, nuk e lejojnë veten me ranë në shkallën e Abdullah ibn Ubej ibn Selulit i cili e ka bërë këtë madje edhe ndaj bashortës edhe nënës son Aisha radiallahu anha, gjëra këto të cilat shoqëria muslimane është e pastër edhe e mbrojtur prej këtyre gjërave edhe prej këtyre aspekteve. Po në të njëjtën kohë nuk e lejojmë veten as në aspektin e përqeshjes, as në aspektin e spionimit, as në aspektin e përgojimit, gjëra këto të cilat kanë të bëjnë me nderin e njëri tjetrit. E që këto gjëra ne e dim se nuk i lejojnë muslimanët më ju ndodhë. Si ka mundësi me leju muslimani apo muslimane a veten, me përgoju e vlaun apo motrën e ti, kur e din se është si kurse ngrenje e mishit të dëvdekur të vlaut apo të motrës e ti. Kush e dëshiran edhe kush mundet me paramendu një gjëtë të tilë, prandaj edhe këtë ajetet e hadithet që flasin në këto aspekte, ne tërhekin vrejtin pa mas që ne duhet të edukohemi si duhet, duhet të stërvisim veten tonë që mos me reju me ra në këto në cilat të pavëmendshmit jo pak po binë për fat të keqë, po në të njëjtën kohë këto aspekte si që dim, madje edhe kur është fjala edhe me të tjerët, jo vetëm mes besimtarëve muslimanëve, po edhe me të tjerët neves na lejohet aspekti i nënçmimit e gjëra këto të cilat e dim dhe besoj se tonëve na kujtohet. Shembulli i mirënjohur i valiu të Egjiptit që ka qenë edhe ai që e ka hapë edhe e ka shtiruar Egjiptin Amr ibn al-As, edhe pse prej sahabive të ndershëm, por derisa ka qenë vali i Egjiptit në një rast në një garë që ka ndodhur mes të rinjve të Egjiptit, kanë marë pjesë edhe koptit që kanë qenë jo musliman, kanë qenë të krishterë. Edhe në këtë garë, si që dini, kanë dollë që i krishteri kopti kanë gadhnyn dhe i djalit që ka qenë vali, kryetari i Egjiptit asaj kohë. Kanë gadhnyn edhe këtë djal tash
duke mos qenë i edukun si duhet, edhe pse në këtë rast biri i valiut e Egjiptit, ky njeri e godet këtë kopt edhe i drejtohet edhe i thot, e tasbiku ibn al-Akramin, apo i del për para, apo e pon nga njenti ndaj biri të fisnikut, a i që pas ka qenë kryetar, pas ka qenë udhëheqësi i shtetit në atë kohë, si ti ke mundësi me nga dhënjy ndaj birit të parit muslimanve, birit dhe të fisnikut. Edhe ky njeri duke e ditë se Omeri radiallahu anhu është gjallë, duke e ditë se kush është Omeri dhe duke i njoftë, edhe pse s'ka qenë musliman, po duke i ditë se çka janë rregullat edhe dispozitat islame, vjen në Medinë dhe i ankohet Omerit radiallahu anhu që ka qenë halifi i muslimanve. E që ky e ka dërguar vali Amr ibn al-Asin në Egjipt. Edhe i ankohet edhe njofton se kështu më ka ndodhur. Edhe Omeri radiallahu anhu e thret atëre valiun e vet, Amr ibn al-Asin, bashkë me birin e tij në Medinë, edhe më shkurt i pyet se thot ky pretendon se ka ndodhur kështu mes jush. A ka ndodhur thot kjo? A është do të sjell kështu djali juaj edhe në prezencën e djalit? Edhe e pranon Amr ibn al-Asi, po edhe djalin në të njëjtin kohë thot se po ka ndodhur. Atëherë Omeri radiallahu anhu i drejtohet këtij djali dhe i thot: "Idrib thot ibn al-Akramin." Godite thot siç ka godit, a biri i fisnikut. Godit e si t'ka godit, edhe e thët fjallën që mendoj se vërtit ishtë dasht me qenë e shkruar edhe sot në gjdo institucion të drejtsis, ka ato që jemi dhe ka ato që ka njerëz që e ndjekun drejtsin, e që thët me të stabet të mund nase vë ka dualedet të mund me hatu më ahrara, kur thët edhe si ka mundësi, kur ka ndodhë që t'i robërani njerëzit, kur nënat e tyre i kanë lindë ata të lirë. Kur ndodhi kjo që në ymetin islam, me i robru njerëzit, derisa nërat e tyre i kanë lindur ata të lirë. Kjo nuk guxon me ndodhë hot në mesin e muslimanve. Ky nënçmim edhe këso trajtime nuk guxojnë me ndodhë tek muslimanët. Islami është madhështor, islami na mëson me jetu të lirë, me jetu të ndershëm, me respektu njëri tjetrin, na mëson që në asnjë mënyrë, pra çështja e drejtorit, mos me ndodh ajo që ndodh me nënçmimin që ja bën sot ati që e ka në varësitë të ti. Bashorti me ndodh që me nënçmu bashortën e ti. Kryetari me nënçmu atat të cilët i ka në varësitë të ti. Ministri e kryeministri e kështu me radhë. Apo Mustafa Nano, një që vërtet sahër do që jetë nën hije, e keni pa dhe ndëgjali, miret me aspektin e ofendimit e nënçmimit e ulemave shqiptarë, të të kalushme se të sotit edhe të nesër me në mundohet. Sepse zemër e smutë dhe kur do herë që mbetet në nënhije, a e gjelë njërën se si me dalë në pah, si pak të miren haqë shqiptarët anë e këndë ka hdo që janë, me te duke ofendu, duke akuzu, duke i nënçmu ulemat e kështu me radhë, gjera këto cilat vërtet e shofim se përshdo ditë vetëm nënçmon vetën edhe e tregon karakterin e ti të ullët e mas pakti të gazetarit e të intelektualit që vërtet, inshallah donë Allahu Gjereshanu e këthjelen këta njerëz, këto shtresat të cilat vërtet vetëm me blasfemin ndaj vetës e tyre, ndaj përkatsis e tyre, ndaj fesë e tyre, ata mundohen më urritë dhe më ngritë. Inshallah Allah i uzon ata edhe neve edhe na bën që vërtet pra me qenë mostër njerëz kura fjala e aspektit edhe të nderit edhe të rujtës e lozës e pastërt edhe me tregu se vërtet pra islami jynë madhështor është aji cili bi idhnillah në te është prosperiteti, në te është hëtë qashtja e përparsimisht, në te është mashkur pra e ardhmja edhe e jonë po edhe njerëzimit barë bi idhnillah. E kulu kavli hadha, wa stakfirullahi wa lakum, fa stakfiruhu, innehu semiun mujib.